Merë në Gjakov, babai vret bashkëshorten dhe vajzën 9-vjeçe. Një ngjarje e dyfisht ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në Brekoc të Gjakovës. Një krye familjar ka vrarë gruan dhe vajzën e tij për arsye ende të panjohura. Rastin e ka konfirmuar Kris Gjokaj, komandant i stacionit policor në Gjakov. Ai ka thënë se në vendin e ngjarjes ndodhen të gjitha njësitë përkatëse të policisë së Kosovës. Sipas Gjokajt, personi dyshuar është arrestuar dhe po mbahet nën masa të arrestit. Gruaja e vdekur është rreth moshës 40 vjeçare, ndërsa vajza e moshës 9 vjeçare. Policia e Kosovës është angazhuar me të gjitha njësitë e saj relevante, me qëllim të hetimit dhe zbardhjes sa më parë të motivit të kryerjes së këtij rasti, si dhe ndërmarrjen e masave shtesë për ofrim të sigurisë. I dyshuari që ka kryer vrasjen ishte liruar nga paraburgimi, pasi para një muaji kishte rrahur gruan e tij. Çifti kanë 6 fëmijë. Viktima, gruaja, mësohet se ishte shtetase e Shqipërisë.